Zonja dhe zotrim, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MCN Ekonomi. Ditën e sotme do të flasim për tarifat e një procesi gjyqësor në vendin tonë, meqense duhet thënë se kostot lidhen drejt për drejt me aksesin në drejtësi. Jam në studio me avokatin Alban Durrës, zoti Durrës, kënaqësi që të kam studio. Përshëndetje, faleminderit. Kemi në lidhje me Skype avokatin tjetër, zotin Edmond Petraj. Zoti Petraj, ju përshëndes. Faleminderit juve. Gjithashtu edhe nën kryetarin e dhomës së noterëve, zotin Fatmir Leçaj. Ju përshëndes, zoti Leçaj. Pra, do të flasim, si që tham, edhe më herët për procesin gjyqësor, për të shkuar me një herë në temë, sa kushton çelja e një procesi gjyqësor në vendin tonë, zoti Durrës? Atëherë, përsa i përket procesit gjyqësor, varet nga objekti për cilën ne i drejtojmë gjykatës, për çështjet të cilat janë me palë, pra duke filluar që nga një marrëdhënie pune, apo një padit që ka të bëjë me zgjidhjen e martesës, apo edhe me pjesimin e pasurisë, janë disa padit të cilat nuk kanë vlerë, të themi nuk kanë ndonjë tarifë ekstra, po kanë një pagesë prej 3.000 lekë të reja. Pra po flasim për tarifat gjyqësore të cilat janë aktuale, pra 30.000 lekë të vjetra, duke shtuar këtu edhe kostot që ka të bëjnë lidhur me njoftimin, procedura e njoftimit të palëve, varet se sa palë janë në këtë proces gjyqësor. Ka kërkesa të cilat me 200 lekë të reja mund të drejtohet secila nga palët, mund të drejtohet gjykatës, kur kemi të bëjmë me kërkesë lidhur për vërtetimin e një fakti juridik, me kërkesë për zgjedhjen e martesës me mirë kuptim, apo edhe kërkesa të tjera të cilat, siç mund të jetë një kërkesë tjetër e cila ka të bëjë me përcaktimin e kufive, apo edhe kërkesa të ndryshme të cilat janë pa palë. Kurse për sa i përket padive të cilat kanë një vlerë të saktuar, kryesisht janë padit të cilat kanë të bëjnë me kthimin e shumës, pra padit të cilat e kalojnë vlerën mbi 3 milion lekë të vjetra apo 300 milion lekë të reja, aty aplikohet një taks prej 1% e vlerës së kërkuar. Pra, për ta bërë më të thjesht, nëse unë duhet të kërkoj një shumë prej 10 milion lekë të vjetra apo 1 milion lekë të vjetra, kështu 1 milion lekë të reja, atëherë unë duhet të paguaj një pagesë prej 1%, e cila i bie 10.000 lekë të reja apo 100.000 lekë të vjetra, të shumës që unë kërkoj. Këto quhen taksat gjyqësore, e cila pra vlera e 1%. Po e bëj pyetje ndryshe, një qytetar i cili ndalohet nga policia dhe do të zbatoj faktin që nuk duhet të flas pa marrë avokati. Sa para duhet ketë ai qytetar që të vi avokati dhe të flas në vend të tij? Për pagesa lidhur me avokatën. Po, sa duhet ketë? Lidhur me këto, ne kemi një uzim e cila është një uzim i vitit 2003, më fal, i vitit 2005, midis Ministrisë së Drejtësisë dhe Ministrisë së Financave dhe Dhomës Kombëtare dhe Dhomës Avokatisë së Shqipërisë, atëre quhej Dhoma Kombëtare e Avokatisë, dhe aty janë tarifa minimale apo tarifa dysheme të cilat aplikohen. Në këtë rast, pra në momentin e ndalimit të një qytetari, deri në fazën që ai del në një, le të themi, mas sigurimi, atëre pagesa është 15.000 lekë të reja apo 150.000 lekë të vjetra. To janë tarifa minimale, apo tarifa kur palët nuk bien në konsensus apo në marrëveshje me njëra tjetrën. Pasi profesioni avokatit është një profesion i lirë dhe tarifat caktohen midis avokatit dhe klientit me marrëveshje. Pra, aty mund të ketë pagesë edhe më të lartë se kjo shumë, po nëse nuk bien dakord për shumën, pra unë mund të shkoj si avokat me njerëz sepse më kanë thirrur familjarët, do të që në fazat të më pasme nuk më merr klienti dhe ne nuk kemi komunikuar për shkak edhe të shpejtësisë, atëherë ai detyrohet të paguajë këtë shumë që ka caktuar dhoma e avokatisë në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Financave. Pra këtë shumë që kam përcaktuar këta. Unë në diskutimin e kisha më tepër për tarifat që ne duhet të paguajmë. Për tarifat, po ndalem edhe te kjo pikë për ta zgjeruar. Po, zoti Petraj, për sa informacioneve që morëm për të zhvilluar këtë lloj teme ditën e sotme, kishte info për shembull që vetëm për çelën e një padije mund të shkojë deri në 1.000 euro. Janë të vërteta? Shikom, kjo varet nga dinamika që ka një dosje, impenjimi i orëve të punës që ka një dosje.
Mund të shkojnë edhe më tepër ato tarifa, nuk është gjë e prerë. Kjo varet edhe nga avokati i cili brenda fut gjithë shpenzimet, orët e punës e tjera e tjera. Kështu që mendoj që kjo tarifë që ju thatë, sot është bërë krejt normale për të vetëm arsye sepse edhe udhëzimi i cili është vënë ai ka gati 21 vjet që dhe ka ardhur koha dhe ai të ndryshoj për tarifat sepse profesioni liri i avokatit ai ka taksat e veta, detyrimet e veta që do kryej procesin. Kështu që një dosje nuk është e thënë që bën kaq. Ajo është me varet nga orët e punës. Ajo mund të shkojë edhe më tepër se kaq, varet edhe nga cualiteti që ka një avokat në treg, mënyra se si e zgjidh një avokat dhe përfaqësimi dinjitos, sepse në fund të fundit një avokat merr përsipër përfaqësimin dinjitos. Shikoj unë nuk kalova për sa i përket asaj vlerës të cilët ju preget dhe pjesën kualitative të një avokati. Kështu që po kjo çështje e tregut privat, por tek çelja e padive për shembull, ka shifra kaq të mëdha që shërbejnë vetëm për çelje padie? Shikom, duhet të dishin diçka. Nuk ka shifra të prera. Padia nuk ka të thotë që sa çelët padia duhet paguash kaq lek vetëm detyrimet, taksat. Jo, nuk është ashtu. Një avokat pasi merr dosjen, pasi bie dakord me palën, bën marrveshjen, merr prokurën e përfaqësimit, bën marrveshjen dhe përcakton kriterin dhe orët e punës. Ato varet nga avokati sa duhet paguar dhe si e vlerëson ai pjesën e parë të pagesës që bën subjekti i cili ai do të përfaqësoj. Sepse nuk mund të themi ne tani në qoftë se ti bën kërkesë pa dinë dhe e dorëzon gjykata, ajo është ai është procesi derisa të bëhet ajo, të mblidhen provat, të bësh edhe analizën juridike brenda një kërkesë padie, ti parashtrosh kërkesat me objektin e sakt, ajo është kërkesë padie, aty nuk ka të thotë që ja merr lekën në fillim apo ja merr në fund, me vërejtë s'ka të thoj fare. Gjithçka varet nga pjesa se si ndërton marrëdhënie një avokat me një subjekt të cilin përfaqëson. Kështu që ka qenë shifër, nuk mund, sepse nuk mund të themi neve sot që okay, unë dakord tarifa që të paguash gjykatës 30.000 lek të vjetra, edhe plus 6.000 lek taksa apo 8.000 lek taksa të vjetra, nuk është ajo. Problemi është kur merret dosja, mblidhen provat, përgatitet gjithë dosja e cila do të shkojë në gjykatë, shoqëruar me kërkesë padinë, ajo është baza. Nuk flitet aty tani që mund të themi, hajde tani se kaq bën kjo, dhe nuk, jo, një avokat i cili vlerëson vetë dhe ka respekt për vetën e vetë, e ka me orë pune, dhe orët e punës varen gjithmonë nga cilësia e avokatit. E qartë. Për të ndalur edhe tek tarifat notariale, zoti Ilaçe ju përshëndes edhe një herë. Sa i përket tarifave notariale dhe atyre të avokatisë, si qëndrojnë në raport me njëra tjetrën? Nuk e di nëse e kam zotin Ilaçe në lidhje. Zoti Duro, vim së bashku në studio sa të bëhet edhe lidhja se janë çështje që ndodhin faktikisht në transmetimet live. Duke u ndalur tek çështjet penale, administrative apo civile, ka ndallime mes njëra tjetrës? Patjetër ka dallime për sa i përket proceseve penale. Në çështje penale, nëse palët nuk kanë mundësi që të marrin avokat, atëherë ata avokatin ja u zgjedh shteti, pra kemi avokat të caktuar kryesisht nga ana e gjykatës dhe nuk ka ndonjë kosto për sa i përket pagesës së avokatit, pra nuk ka ndonjë edhe nëse ka mundësi financiare, po nuk ka mundësi apo nuk do që të marrë avokat, atëherë kjo është e garantuar nga Kodi i procedurës penale, por edhe për sa i përket edhe rregullimit që ka bërë vetë dhoma e avokatis së bashku me në bashkëpunim me këshillin e lartë të drejtësisë. Po ka disa avokatë të cilët janë të listuar tek avokatët të caktuar nga shteti apo ndryshe avokatët kryesisht, të cilët janë të gatshëm që të përfaqësojnë palët nëpër proceset penale.
Përsa i përket proceseve civile dhe administrative, edhe këtu kemi një regulim përsa i përket ndihmës juridike falas për individët cilët nuk kanë mundësi financiare, por këta duhet të jenë të regjistruar si individët cilët janë të papunë, ose individët cilët kanë probleme, le të themi, apo janë në kemp, kanë probleme familjare, probleme ekonomike. Pra këta janë një target group të cilët duhet me se zbën që të jenë të listuar apo të renditur si të tillë. Ndërsa përsa i përket avokatëve penal, aty ta garanton shteti dhe edhe nëse nuk e avokat privat apo nuk shkon avokati privat, atëherë me njerë gjykata të cakton apo të vendos një avokat të caktuar nga shteti. Pak? Po, po, zoti Petraj. Mund të pak, nëse ashtu se është temë interesante dhe Albani e di gjithë problematikën. Pjesa avokatëve kryesisht të cilat i garanton ligji, e kështu është pjesa e cila jo vetëm që se përfaqëson personin i cili është në procesin penal, flasim për avokatin kryesisht, por dhe kualiteti i shërbimit juridik që jep është lë shumë për dëshiruar. E para njërë pagesat për këta avokat janë, mos gabojmë, 30.000 lek i gjithë procesi, 30 dhe në 20.000 lek, pasaj GKK-ja e ka një çmim pak më të lartë, por që tarifat janë shumë të ulta dhe përfaqësimi përsa i përket lë shumë për dëshiruar. Shteti në këtë fazë që jemi, këto gjëra të cilat mendon se i ka rregulluar me ligj, më shumë i ka shkatërruar se sa i ka rregulluar. Ndikon, le të themi, tek dhënia e drejtësisë së këtij qytetari që e kërkon fakti që ky avokati kryesisht është i dobët. Si e sheh me syrin një eksperti? Shikom, Sebastian, ka një logjik. Mund ta flasim në një jargon, ka mall gjerman dhe mall kinez. Për masat e sigurisë e pranojmë avokatin kryesisht. Përfaqësimet janë shumë të dobta. Avokati kryesisht nuk të mbron fare. Ska i mbaron atë seancën aty, në qofë se vete edhe te masa e sigurimit, nuk ka të drejtë të bëjmë ankimin, sepse duhet jeti prokuruar, e tjera e tjera, ka shumë mangësira. Dhe pjesa për të cilën ne duhet të paralelizojmë, ju e njifni edhe vetë shtetin Gjerman, i cili shtetin Gjerman, avokatët të cilët i cakton shteti, janë avokatët të cilët shteti i jep një shifrë financiare, të cilët për gjitha ta të paraburgosur, ose ata personat kje e tonë, u jep një shifër e cila është e konsiderushme, po është e përcaktuar me ligjë. Pra, po të shikosh mënyrën se si caktohet një avokat nga shteti në Gjermani, me ata avokat që caktohet në Shqipëri, ose në ata që ta caktohet në vëndet e bashkimit Europian, në Shqipëri është një tarif shumë qesharake. Jo qesharake, po është përbuzëse për sa i përket. Por si duket marrëdhënia për të cilën këta e kanë vendosur pozicionin avokatit në një pozicion diskriminus, as pak të barabartë, tregon edhe impenjimin e tyre që dhe tarifat gjyqësore, tarifat e shërbimit juridik, janë llogarit të para 24-25 vjetëve, të cilët e akoma nuk po ndryshojnë. Ndërkohë që gjithçka ka ndryshuar, sepse atëherë nëse ti një dosje e merje dhe do shkoje në fjerë, shpenzimet e rrugës e kishe naftën 250 lek, sot e ke 2500 lek, 2000 lek e tjera tjera, kështu që gjithçka ka ndryshuar. Pra, dhe taksat, dhe detyrimet, dhe impenjimet, dhe koha në dispozicion, gjithçka ka ndryshuar. Kështu që unë mendoj që prandaj ndërhyra pak, sepse Albani i preku, po i preku nga ana pjesës proceduralit që këshu janë. Por faktikisht këto janë mysybet dhe marrëdhënia për të cilën shteti duhet filloj dhe është dhoma kombëtare e avokatisë e cila duhet filloj lëvizjet për të përcaktuar dhe rregulluar mirë konkretisht pjesën e tarifave dhe shërbimit juridik, mendoj që është koha për të ndërhyrë në këtë situatë. Dhe shteti duhet të filloj lëvizjet për të parë avokatin si një shtyll brënda një procesi penal, civil apo administrativ. Pra të ketë një vlerësim më të madh për avokatit. Po ta shikoni edhe kur ndodhi
pjesa pandemis, avokatët ishin më të ndëshkuarit. Kryeministri, jo vetëm që nuk u dha shpërblim këtyre avokatëve, që janë profesionet e lira, po dhe i përbuzi ata dhe u tregoi që avokatët kishin dhjam, kishin, sepse po e shikon dhe kryeministri, kryeministri flet gjithmonë nga pozita e vetë. Dëgjuan për tarifat e avokatëve, po sa i përket tarifave të noterëve, si qëndrojnë ato në raport me njëra tjetrën? Tarifat e shpërblimit noterëve janë tashmë të përcaktuara që në vitin 2020, një udhëzim i përbashkët i Ministrisë Financave dhe Ministrisë Drejtësisë ka përcaktuar qartë tarifat për të gjitha aktet dhe veprimet notariale. Çdo noter ato i ka të publikuara, të shpallura në zyrën e tij dhe qytetari ka të drejtën e vet, ashtu siç edhe noteri ka detyrimin që t'i paraqes këto tarifa pranë qytetarëve në mënyrë që ata më pas të zgjedhin dhe të kryen veprime dhe akte notariale. Faktikisht, ndërkohë që tarifat kanë ndryshuar shumë në gjitha drejtimet, për gjitha profesionet e lira, aq më tepër tani që bëhet fjalë edhe për tatimin ndaj profesioneve të lira nga 15 në 23%, noterët nuk kanë lëvizur as edhe një tarifë, pasi ato i përmbahen rigorozisht tarifave të përcaktuara nga dy ministrit në udhëzimin e tyre të përbashkët. Fakt është që ka mjaft tarifa të cilat ka nevojë edhe për ndonjë rishikim në kuadrin edhe të rritjes së kostove që tashmë dihet që ka ndryshuar çdo gjë duke filluar nga infrastruktura, qirat, duke vazhduar me gjithë materialet që përdoren për në redaktimin e një akti notarial, duke vazhduar me letrën, bojën, por njëkohësisht edhe duke mbajtur parasysh se ka tarifat të cilat nëse unë do ju thoja që një deklarat e një përgjegjësie jashtëzakonisht të lartë, që është deklarata prindrore për lëvizjen e një fëmije të mitur jashtë shtetit është vetëm 500 lekë të reja, apo një prokure posaçme për marrjen e pensionit që është 500 lekë të reja, ndërkohë që në shumicën dërmuese këta pensionistë që hartojnë edhe këto prokura të posaçme për marrjen e pensionit janë në gjendje të vështirë kryesisht fizike, era herës dhe mentale, noteri detyrohet të shkojë në shtëpi, por ajo që unë do të ngulja këmbë më shumë është fakti i tarifave në kuadrin e transakcioneve të shitblerjes, që faktikisht krahasuar me rajonin, krahasuar me profesionet e tjera të lira, për shembull vetëm të marrësh një agent imobiliar dhe një noter që mban përgjegjësinë totale për një kontratë në transakcionin e shitblerjeve, janë shifra që janë 10 fish, ndoshta edhe 100 fish më të larta. Ndërkohë që është noteria ai që bën redaktimin e aktit, që mban përgjegjësinë dhe që është përgjegjës para palëve në zbatimin e legjislacionit. Pra, janë këto problematika. Nuk është se noterët edhe gjatë pandemisë, po edhe më vonë kanë pasur synimin me domosdo të ndryshojnë këto tarifa, nisur dhe nga fakti kërë... Kishim një ndërprerje në këto momente me zotin Laçej, do të lidhemi sërish me të, folëm sa i përket tarifave notariale. Rikthehemi sërish në studio zotit Duro. Pra, po thoshte më herët edhe zoti Petraj për çështjen e avokatëve kryesisht, cilët janë shumë të dobët i bashkohesh kam një mendim krejt ndryshe. Ata janë avokatër të cilët janë licencuar nga dhoma e avokatisë, pra kanë mbaruar, kanë plotësuar ato kriteret si gjithë avokatët e tjerë, por kanë zgjedhur të jenë avokat kryesisht, ndërkohë që edhe mund të jenë edhe avokat privat. Pra kjo është një mënyrë që zgjedh secili prej avokatëve, varet se si e kanë ata të parashikuar një plan
një plan se ne përveç se jemi një profesion, ofrojmë një shërbim të caktuar, ne duhet jemi edhe le të themi sipërmarrës apo kemi një projekt lidhur për të sipërmarrje që ushtrojmë. Kështu që nda një mendim krejt ndryshe, ka koleg shumë profesionist, por që atë mund ta ketë si ndihmës të ardhurat të cilët mund t'i vinë nga kjo e ardhur e cila mund mos jetë parsore, por që ata kanë përgjegjësi për mbrojtjen që kryejnë. Kështu që kam një mendim krejt ndryshe, bashkohem për sa i përket pjesës së trajtimit financiar, që këto pagesa duhet të rriten, pra nuk duhet të ngelen në një vlerë kaq të vogël, pra ne po flasim për një uzim të vitit 2005, ndërkohë që jemi në vitin 2025. Pra kemi gati 20 vite ku inflacioni mjafton të marrësh vetëm pjesën e inflacionit që është rritur gjatë gjithë kësaj periudhe dhe duhet të rishikohen dhe një herë këto pagesa për avokatët në mënyrë që ata të simulohen për punën e tyre dhe të ndjehen mirë për atë çka bëjnë. Qoftë avokatët cilët sa të shteti, por kjo është edhe marrëdhënie tregu deri diku faktikisht. Por të ndalemi në një pikë tjetër, një qytetar i cili ka një problem prone. Nuk është qytetari i pasur, është qytetari i varfër. Qytet varfrit. Shtresë mesme, po themi. Po ai këtë të drejtë ja garanton ligji, pra ne kemi ligjin për ndihmën juridike falas dhe me një kërkesë të cilën mund t'ia bëj gjykatës, për të cilën në të cilën ai ka vënë banimin e vet, qoftë për çështje civile dhe administrative, në mënyrë që të marrë një ndim apo një avokat falas. Dhe gjykata komunikon me dhomën e avokatisë, e cila i jep një nga emrat e listës së avokatëve të cilët janë listuar pra ndihmës juridike falas. Dhe avokati aty ka pagesën për... Nuk e ditë, ka rastisur ndonjëherë të dëgjosh në një avokat që nuk e dallon dot çështjen civile nga çështja penale? Nuk më ka rastisur për fatin e mirë, kështu që ne kemi... Po mund të ketë avokat të këtil për shumë nga këto që vinë dhe punojnë falas? Nuk e besoj, sepse pagesa është me lartë, pagesa përsa i përket çështjeve civile, ndryshe nga ajo penale, është me lartë, kështu që besoj që ata janë të trajtuar më mirë financiarisht se ata avokatët cilët janë caktuar për çështjet penale. Pra ky që ka një çështje, ky që ka një çështje prone, që ka këtë çështje prone të hedhshme. Dhe nuk po gjen dot drejtësi për këtë çështje në pronës tij dhe shkon nga një shkallë në shkallën tjetër. Ky qytetar është faj i avokatit, jo, dakor, sa faj dakor, i sistemit, po, ka dhe raste ka raste avokatësh që kanë marrë paratë dhe i kanë lënë çështjet për gjysmë. Apo patjetër ka dhe raste të këtilla. Ta duhet ndëshkuar. Por të ndalemi tek marrja e drejtësisë. Pra marrja e drejtësisë është normë kushtetuese. Pra secili meriton drejtësi. Drejtësia është e barabartë për gjithë qytetarët. Nëse zgjat shumë procesin, drejtësi e vonuar është drejtësi e mohuar. Në këtë rast, këtu nuk është faji i avokatit, përkundrazi ne jemi të interesuar që çështjet i mbarojmë sa më shpejt, sepse duke hequr një çështje ne marrim çështje tjera. Po pra, po ku prishet puna atë? Puna prishet vetëm në gjykatë dhe në prokurori, e cila këtë periudhë, pra duke filluar nga viti 2016 dhe në vijim, për shkak të situatës së reformës në drejtësi, për shkak të vetimit që kanë pasur ta prokurorët dhe gjyqtarë, së pari nuk kanë qenë të qetë për ta kryer punën e tyre, sepse ju është dashur që të mbledhin informacion të bëjnë mbrojtjen e tyre për shkak të këtij procesi. Kështu që një pjesë e tyre, një pjesë e tyre larguar, pra ne kemi gati, mos gaboj, 60% të atyre që kanë qenë në sistem, cilët ose kanë dhënë dorëheqje ose janë larguar me vendim të KPK-s apo me vendim të KPK-s. Mund të themi që reforma në drejtësi ka ndikuar në mosdhënien e drejtësisë? Ka ndikuar në mosdhënien e drejtësisë dhe në zbaritjen e çështjeve. Pra ka qenë një situatë, le të themi, shumë e vështirë, një situatë tranzitore, një situatë e cila ka kapi fundi dhe besoj tani duhet të... Gjatë kësaj kohe, ky klienti ju paguan ju si avokat? Unë për çështjet të cilat kam pasur, unë kam pasur raste që mund ta ketë marrë gjyqtari i pesë. E kuptoj, dakord, po them po e marr në përgjithësi. Unë nuk i kam kërkuar dot pagesë ekstra përveç asaj pagese që kam rënë dakord. Ky është parimi juaj moral, por ka pasur nga ata klientë të cilët e kanë parë që unë jam angazhuar, pra më ke çështje personale e juaj. Dhe ata më kanë paguar si e kanë gjykuar ata të arsyeshme, por që unë nuk mund t'i thosha dot që hajde diskutimin e kam bërë që për shkallën e parë do bër kjo pagesë. Kështu që nuk është faji i avokatit tu që procesi ka ngelur për shkak të saj situate. Besoj që ne kemi kapur fundin dhe tani besoj që do ketë
zhvillime pozitive, sepse kemi një pjesë të konsiderueshme të magistratëve, të cilët janë emëruar dhe shpresojmë që të jenë me një energji të re dhe me një frymë të re për sa i përket gjykimit të këtyre çështjeve me profesionalizëm, me pansi dhe me drejtësi. Pra, ata ta gjykojnë një lloj si një qytetar i cili është një qytetar i thjesht, nuk ka mundësi financiare apo një pozitë të caktuar shoqërore dhe një qytetar i cili ka pozitë të caktuar apo mund të ketë të ardhur apo mund të jetë dikush i fuqishëm. Kështu që ne këtë duam si avokatër, sepse duke qenë kështu edhe ne thellohemi më shumë nga ana profesionale, përgatitemi më shumë dhe bëjmë një betejë të mirëfillt ligjore. E kuptoj, zoti Petraj, ndikoi reforma në drejtësi, le të themi tek rritja e kostove tek xhepi i qytetarit, kur zgjaten afatet për marrjen e drejtësisë, kur ka probleme me prokurorët dhe me gjyqtarët, si e sheh? Shikom, ta kap qik të rasti i parë që foli Albani, unë nuk e di se ku i shikon Albani këtë pjesën që avokati kryesisht njësh një barabart me një avokat që pakuan zyrë, ka normë kualitative shumë herë më të lartë, ka staf, ka shumë gjëra krejt ndryshe, ndërkohë që avokati kryesisht ka një çantë, s'ka zyrë, rria dy të dere gjukanse, tjera tjera. Kështu që Albani mos i shikoj në syrin sikur jemi këtu për të thënë realiteti shumë i dhimbshëm, qoftë edhe për avokatët kryesisht, sepse dhe ata me 30.000 lekë që ata paguajnë për një seancë, ti shikosh tek dera e gjykatës, ata zihen që të gjithë kushtmi brenda. Albani ka një kundërpërgjigje, po zoti Duro. Jo, një sekond, po nuk do të ta lej kohën pastaj zoti Petraj që të kundërpërgjigjet. Edmond, ideja është tu që aty ka avokatër të cilët është kështu si shtoni ju, që merren me çështje kryesisht, po ka edhe çështjet e tyre private. Kështu që mos e merr që të gjithë ne duhet kemi zyra me njerëz të punësuar, sepse ky është një profesion i lirë dhe gjithsesi nga ne mund të jetë i vetë punësuar dhe të kryejë këtë shërbim. Kështu që kjo nuk duhet parë si diçka e keqe që një avokat kur nuk ka mundësi, kur ka mundësi, ose ka botë lira, ai shkon aty në gjykatë dhe ne të dy jemi avokat. Të lutem, ne të dy jemi avokat dhe vështirësitë që ka sot avokatia në sistemin e drejtësisë me ndryshimet e reja janë shumë të mëdha. Shumë të mëdha. Dhe ne të dy i dim shumë mirë ku i dhëmb avokati dhe çfarë po ndodh me avokatin. Sa seriozitet ka avokati në dyshimet e tjera të sistemit. Po ti kthehemi temës që kishim pak më herët, sa i përket zvarritja e këtyre proceseve ose zgjatja e këtyre proceseve për shkak të reformës në drejtësi apo diçka tjetër, ka sjell kostot të shtuar tek xhepi i qytetarëve, ka mira dosje në gjykatën e lartë, reforma nisi nga si për poshtë. Përveç se afatit kohor, po. Asnjë kost nuk ka sjell për qytetarët. Përveç se afatit kohor që pa afati kohor përkthehet në një sekond afati kohor. Jo për avokatin, të lutem Alban, mos i kaloj gjërat afati kohor se ti tani ti çfarë jeti ti, je avokat apo je subjekt? Nëse je subjekt, subjekti e di e merr parasysh që ngërçi dhe afatet kohore të cilat zgjat një proces nuk varen nga avokati. Jo, po them që është kosto për qytetarin, po. Për qytetarin. Për xhepin e qytetarit po flasim. Shikom, çfarë kosto do ketë qytetari që ka filluar një proces? Më thuaj vetëm kaq. Në çështë procesi do në çështë marrim rastin më të thjeshtë. Pra ne kemi një çift që do të divorcohet dhe nuk kanë zgjidhur problemin, çfarë fëmijëve? Gërçë Alban, edhe detyrimin ushqimor. Jo, një sekond, mos e kapte kjo ti. Një sekond, ligji parashikon që ditën që fillon, që dorëzohet kërkesë padia, detyrimi fillon po që atë ditë dhe personi i cili pra ai e ka të gjithë mundësinë me kërkesën për marrjen e masës së sigurimit të përkohshëm, edhe në rastet e divorcit. Edhe pse ka probleme sistemi, edhe pse ka ngarkesë i gjithë kjo që po flasim sot. Me fjalë divorci është bërë me fjalë një pjesë shumë problematike sepse marrim rastet e fëmijëve të shumës. Pra kemi një subjekt. Lutem të mbaroj Alban, të lutem. Nëse përpara një proces divorci shkonte 3-6 muaj, sot po shkon 3 vjet. Mirë, po kjo nuk ka të bëj me pjesën e
e përgjegjësive, se ligji parashikon edhe masën, marrjen e masës së sigurisë përkohshme. Edhe masa e përkohshme, prapë jo, po e bëjmë shumë teknik, zoti Petraj, po shkojmë shumë teknike si çështje. Kam një pyetje për të dy, për të dy avokatët, një pyetje që të kaloj pastaj edhe me zotin Laçaj. Ka qenë një gjyqi famshëm në Amerikë i O.J. Simpsonit, shumë i famshëm. Ai ishte tmerrsisht shumë i pasur aktor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka luajtur disa filma. Edhe më herët ka qenë si shprehje, por më pas aty u bë popullarizuar sepse si thua, gjyqi filloi duke u parë në të gjitha mediat amerikane. Ky mori atë që quhej Dream Team. Mori 5 avokatët më të mirë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kishte mundësi që t'i paguante. Shpëtoi nga burgu, edhe pse të gjithë besonin që ky kishte vrarë bashkëshorten e tij. Pra, ajo skuadra e ëndrave të avokatëve i bleu lirin edhe këtij personi. Nëse ke para, e blen dot drejtsin? Besoj që nuk e blen, sepse ne ndajemi këtu që të kemi paktën ne si avokatër, jemi profesionistë dhe kurse si nuk mund bëjmë marrëveshje të tilla apo të hyjmë në të tjera. Jo, nuk është çështje marrëveshje. Ky bleu skuadrën, mori skuadrën më të mirë të avokatëve në Amerikë, që dikush tjetër që nuk kishte para, nuk do ta bënte dot atë lloj gjëje. Po varet nga rrethanat e faktit dhe ka dhe shumë shembuj të tjerë që kanë qenë njerëz që nuk kanë pasur mundësi financiare, por që kanë pasur një avokat normal, apo nuk kam pas një avokat me emër, por që për shkak të impenjimit dhe profesionalizmit që ka treguar avokati dhe rrethanave të çështjes, kanë dalë të papajshëm. Kështu që besoj që ky është një film dhe nuk është diçka është histori e vërtetë, por nëse është e vërtetë, atëherë ne duhet ta marrim si shembull, sepse aty ka një gjykatë të tillë. Pra ka është juria, por është edhe gjykata, po këta, e cila këta që kanë para që dalin gjithmonë që smuren në burg për shembull. Kto çfarë kanë? Kan avokat të mirë apo çfarë kanë bërë? Se këto qytetarët e tjerë, shumica nuk dalin dot nga burgu të smurë, për shembull, që bëhen disa çështje të tilla. Tani unë nuk kam informacion, nëse do kisha. Si është cilësia e avokatit? Avokati gjen kleçka ligjore për ta nxjerr klientin e tij? To janë mundësi procedurale, të cilat garanton kodi i procedurës penale në rastet kur është i smur, pra mund të kërkosh lirim para kohë me kusht, kur ke dikë të smur cilë mund të kërkosh qëndrimin në shtëpi apo ndonjë familjar për ta mbajtur, pra janë disa element për cilës çdo qytetar mund dali nga burgu ose mund ta kryej këtë dënim në shtëpi. Ashtu sikur se edhe kemi raste kur unë më shoj shumë raste kur prokuroria shkon gjithmonë me një mas aresti në burg. Për çdo çështje, qoftë edhe për çështje kundra vajtje penale, ne kemi parë prokurorë të cilët në mënyrë jo profesionale, kanë shkuar dhe shkojnë gjithmonë nga mbjezi në darkë dhe për të nuk flet njeri. Pra ne këtu duhet të shqetësohemi që edhe për çështjet më të vogla apo pa patur prova bindëse, prokuroria këtu shkon me një masë aresti në burg, ndërkohë që jashtë nuk të ariston njeri nëse ndajti fillon një procedim penal, apo nëse ke një çështje për cilën akuzohesh që nuk ke prova të mjaftueshme, apo edhe vepra për cilën akuzohesh apo dyshohesh, nuk është një vepër e rëndë. Kështu që ne këtë duam, ne duam gjyqtar dhe prokuror profesionist, duam gjyqtar të cilët të na trajtojnë në mënyrë të barabartë me prokurorin, sepse ne jemi aktor të barabartë edhe për sa i përket ligjit, por edhe për sa i përket anës profesionale. Tashmë po shikojmë shumë gjyqtarë dhe prokurorë të cilët përballem në gjykatë kështu dhe na thonë që kjo që nga një profesion shumë i lodhshëm, sepse ne kemi një probleme, kemi administratën që nuk na përgjigjet, kemi probleme me klientët, do të gjejmë punën, kemi le të themi atë përgatitjen profesionale. Pra puna e avokatit duhet parë si një institut shumë i rëndësishëm dhe një institut për të vlerësuar, jo për të nëpërkëmbur siç është bërë këtë periudhë, sikurse ne jemi në vitet e komunizmit dhe avokati është parë si diçka pa vlerë. Kështu që ne ndaj kërkojmë që të trajtohemi të barabartë edhe nga deri gjykatës, pra të jepet fund futjes në gjykatë, por dalita deri edhe prokurori dhe gjyqtari që vazhdon akoma. Të mbetemi tek kostot. E kuptoj. Pastaj episode të veçanta
të mbetemi. Ka dhe ne duhet t'i luftojmë këto në mënyrë që të hapet tregu dhe të përballemi aty me anën profesionale dhe me anën e njohjes dhe me anën e. Kjo është çështje e avokatëve, por do doja të mbeteshim tek kostot. Zoti Laçaj, ju folët pak më herët sa i përket vështirësive të noterit, edhe për atë që ju thatë që është vetëm 500 lekë të reja për sa i përket për pensionin. A shihni që mund të ndryshojnë kostot notariale? Ka një diskutim të këtill? Më dëgjon zoti Laçaj? Po, pra, unë desha të shtojnë dhe nke që nuk isha aktiv në këtë takim tuaj në atje, pasi edhe problemet teknike ma diktuan këtë, por desha të shtoj që noterët të gjithë tarifat e shpërblimit të tyre për aktet dhe veprimet notariale i kanë të specifikuara, i kanë të ligjëruara dhe askush nuk mundet as të shkoj më lartë, as të shkoj më poshtë. Dhe do desha të theksoj që është, nuk është as pak as ligjore, as korrekte, as etike, ku shumë banka ju kërkojnë noterve, ju dërgojnë kërkesa për oferta, për të parë çmime të cilat mund të jenë volitshme për bankat. Ndërkohë që noterët në përgjigje të tyre duhet ju dërgojnë vetëm udhëzimin e përbashkët dhe asnjë lloj çmimi tjetër. Sepse nëse do të ketë ulje çmimesh nga një noter në tjetër mbi bazën e asaj të përcaktuar në udhëzimin e përbashkët, atëherë do të kemi të bëjmë me një konkurrencë të pandershme. Kemi sërish një shkëputje në këtë momente me zotin Laçaj. Zoti Petraj, për të mbyllur me një pyetje të fundit edhe me ty dhe me avokatin, zoti Petraj, me këto kosto, për aq sa jemi duke folur, procesi gjyqësor, a është i përballueshëm për xhepin e një qytetari? Shko, unë ja u shpjegova pak edhe në fillim, profesioni lirë është profesioni lirë. Qytetarët të cilët kanë një shqetësim, tani unë jap shërbimin juridik, ai të shërbimin duhet të paguaj, siç mund të paguhet çdo kush që jep një shërbim profesional, kështu që mendoj që çdo kush që ka një problem dhe i drejtohet një avokati, ka forma e forma të cilët Albani i preku, që edhe mund t'i përballoj apo mund të mos i përballoj. Kështu që këtu gjithçka varet nga kazusi, nëse një kazus është shumë i ndërlikuar, kërkon punë, kërkon orë, kërkon impenjim, kërkon kërkim të jashtëzakonshëm për elementin e provës dhe për ta bindur gjykatën që kjo çështje është e tillë, sepse në avokati në fund-fundit bën përfaqësimin juridik, por zbardh të vërtetën në një proces. Pra avokati nuk blen procesin, avokati përfaqëson dinjitos palën, pra jemi në këtë pikë. Kjo është pika të cilën e pastaj marrdhënia se si një qytetar e përballon apo se përballon dot, ajo varet gjithmonë nga mundësitë financiare që kanë. Tani kostot dihen, sepse që të nisësh tani nga Tirana të shkosh Saranë për një dosje, qofse edhe për një proces civil, mund ta bëjmë llogarinë fare thjesht se sa janë kostot. E kuptoj. Ka janë goxha. E kuptoj zoti Petre. Faleminderit. E njëjta pyetje për ju zoti Duro. Po, avokati është, përveç se është një profesion i specializuar, pra ne ofrojmë një shërbim, atëherë vendos dhe tregu, përderisa nuk kemi çmime fikse, ashtu sikurse kanë edhe noterët. Pra ne nuk i kemi çmime të fiksuara, siç e kanë përbaruesi gjyqësor privat, apo edhe noterët. Kështu që në këtë prizëm është një shërbim në treg të lirë, kështu që ne ofrojmë një shërbim të saktuar. Por ajo çka unë do më shoja më shumë është fakti që profesioni i avokatit duhet parë nga institucionet e administratës publike si një profesion i rëndësishëm. Qoftë kur ne i drejtohemi me një kërkesë të thjeshtë për informacion, qoftë kur përfaqësojmë një palë dhe nuk duhet të bën kurrësi pengesë për zgjidhjen e mosmarrveshjeve administrative, sepse shumë çështje për të cilat ne shkojmë në gjykat janë konflikte të cilat janë me administratën publike, ndërkohë që aty mund të zgjidheshim fare mirë me një vullnet të tyre nënpunësve
në këtë administratë. Gjithashtu duhet të shtoja edhe faktin që nga anë gjykatës gjithmonë të lihej një detyrë e cila është dhe sankcionuar në kodin e procedurës civile për sa i përket pajtimit, pra të jepë mundësi apalve që të gjeni gjuhën e përbashkët përpara se të po, por ky është institucion tjetër për cilin meriton vëmendje, vëmendje në një emision tjetër. Është mangëshin sa më shumë procese gjyqësore sepse jemi në një fazë të vështirë. Është qartë. Zoti Laçaj, do doja ta mbyllim së bashku për të folur për atë që ju u prishet dhe linja pak më herët, çfarë bëjnë bankat, çfarë tek noterët dhe pyet vijoni argumentin tuaj dhe pyetja e fundit është a janë të përballuash me këto kosto për një qytetar i cili ka një rrog të thjesht, le të themi? Përsa i përket bankave, deja t'ju them që ka shumë banka që kërkojnë të kenë çmime të levertishme për thjesht për punën e tyre, ndërkohë që tarifat e tyre administrative janë shumë të larta ndaj klientëve që kanë, dhe kërkojnë nga noterë të ndryshëm për të pasur oferta me çmime të levardishme për to. Ndërkohë që uzimi i përbashkët i ka shumë... Umbyll dhe njëherë linja, jemi në fundin e kohës, unë e falenderoj zotin Laçaj që i kisha në këtë lidhje me Skype, është nën kryetari i dhomës së noterve, zoti Duro ishte gjithashtu kënaqësi që i kisha në studio, dhe si gjithnjë kënaqësi zoti Petraj në këtë lidhje me Skype. Ju përshëndes. Zonja dhe zotrinke, ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë MCN Ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.